Përshëndetje, jemi së bashku drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion, pa humbur kohë njëo me disa prej zhvillimeve kryesore. Nga New Yorku i Shteteve të Bashkuara të Amerikës me shqiptarët atje, pjesë ndërmuese të fjalimit të tij, kryeministri Edi Rama e kushtoi reformës në drejtësi, duke i referuar arrestimeve nga SPAK. Rama tha se drejtësia e re, e cila nuk mund të bëhej pa Partinë Socialiste, po i nxjerr ujin e zi korrupsionit. Edi Rama tha se kundërshtarët e asaj reforme sot po ulërasin nga dhimbjet. Policia e Tiranës sqaron të vërtetën për pilulën gjyri jeshile, që dyshohet se përgjun fëmijë dhe u gjetë një shkollë në Izberisht. Policia thot se pas analizave përkatëse në sektorin e toksikologjisë pranë SHP-s, rezulton se nuk ka pranitë ndonjë lëndë psikotrope, por në përbërje ka vitaminën E. Me 600.000 rënjë ullin, ca krani fjelit është një ndër prodhuesit dhe eksportuesit më të mëdhej të vajit ullirit. Sezoni sa po ka nisur dhe fermerët dhe grumulluesit janë të kënaqur pasi prodhimi është shumë i mirë. Kristina Salia, infermiere në qendrën shëndetësore të Kërcyrës, rrëfen betejën me kancerin e gjirit, dhimbjen e familjarëve dhe mbi të gjitha vështirësitë e punës, prej së cilës nuk hoqi dorë në asnjë moment. Rasti i ngjashëm është edhe me Sonila Kazizaj, specialiste e kujdesit shëndetësor në Pogradec. Të hiqen masat lëshkuese ishte kjo kërkesa e Vjosa Osmanit në takimin me Ursula von der Leyen, por në përgjigje shefja Komisionit Evropian tha se Kosova ka ende punë përpara. Në vijim të turit në Ballkan, presidenti e Komisionit Evropian u takua dhe me kryeministrin Albin Kurti. Kapiteni Di Lorenzo i ka siguruar fitorën e radhës Napoli, teksa përballja ishte ndaj Leçes së Ylber Ramadanit. Një tre pikësh që e mban të sigurt në krye të Serie A, ndërsa sot në orën 18 është përballja direkte Inter Juventus. Një tjetër vëllim i radhë befasues për jetën e Fanolit, pas librit Apostulli, autori gazetari Ilir Konomi vjen në Tiranë me një tjetër vëllim shterues për Fanolin me titull Rebeli.